Shkojmë drejt për drejt tani me Partinë e Lirisë, është avokati Genz Gjokutaj, do të ndjekim të zotin Vasili. Me qëllim, zbardhjen dhe vënien e këtij procesi në binar ligjor. Pra të nderuar qytetar, kemi shumë të qartë situatën, ndërkohë që avokati bën kërkesë për gjithçka ku vendi i Shqipërisë ka komunikuar me autoritetin e dosjeve. Që nga data 25 korrik pas emailit fantastik të anonim, dhe ndërkohë çfarë bën kuvendi, i kthem përgjigje për një çështje që se ka pyetur se kërkon njëri, dhe thotë që kjo ka qenë përgjigje që na ka dhënë autoriteti kur zoti Meta kandidonte për presidentin e Republikës. E ndërkohë informacioni zyrtar i autoritetit dosjeve çuar kuvendit del në mediat pranë qeverisë që në datën 27 në orën 12 edhe me faksimile. Pra mediave të qeverisë u jepet edhe informacioni, kurse avokatit as atë informacion që u ka dhënë mediave nuk ja japi. Ndërkohë që avokati ka të drejtë ligjore të njihet me të gjitha hapat kur ka ardhur informacioni, kur ka hyrë, çfarë është diskutuar në konferencën e kryetarëve, protokolli i kësaj konferencë e kryetarësh, me çfarë dokumenta është punuar në këtë konferencë kryetarësh, sepse në datë 26 dokumentat nuk ishin deklasifikuar, pra ishin sekret. Ja shkelje njëra më të mërshme se sa tjetra. Por, blokimi informacionit, veprimi këti grupi strukturuar me regji, është prov asgjësuse e një faj i cili nuk mund të fshihet, nuk mund të manipulohet dhe nuk mund të shpëtoj hetimit deri në fund, pavarësisht nga qëndrimi si pjesë e grupit për fatkeq dhe i prokurorisë e cila ka vendosur mos fillimin, por që është thjesht vetëm një moment që rëndon prokurorin, por as nuk e fshe, as nuk e mohon dot të vërtetën e ngjarje e shkeljeve shumë të rënda ligjore, shkeljeve të vërteta penale që kanë konsumuar të gjithë me radhë që nga autoriteti e deri për fatkeq dhe kuvendi i Shqipërisë, i cili është bërë pjesë totale e këtij grupi strukturuar që vepron me qëllime politike, me qëllime shantazhi për të goditur jo thjesht dhe vetëm kryetarin e Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta, kuptohet ishte një goditje që dështoi pa filluar, po synimi ka qenë për të goditur pluralizmin në Shqipëri, opozitarizmin në Shqipëri, ndaj dhe shkuar e deri në fund të kësaj çështje. Në të gjitha nivelet e gjykimit të Shqipërisë, dhe po e lypi puna edhe në gjykatën ndërkombëtare, është një mision në emër qytetarëve, një mision në emër të shtetit të drejtës dhe të funksionimit të ligjit në këtë vend. U faleminderit gjithëve, faleminderit avokat. Ky ishte komunikimi nga Partia e Lirisë, ndoqët Petrit Vasilin dhe Genz Gjokutajn avokatin, ndërkohë që